Klubi letrar Derada për 3 ditë me radhë ka realizuar edicionin e 7 të kolonisë letrare Muzat e Ezircit. Ky edicion nisi me mbrëmje poetike, ku poetët nga të gjitha vise shqiptare patën rastin të lexojnë poezitë e tyre para publikut që qej pranishëm. Zyrafet Eshala, udhëheqëse e këtij klubi, ka treguar se poezia për dallim nga proza lexohet në publik, prandaj ky edicion po nis me poezi. Teksta si vjet i është bashkangjitur agjendës edhe ekspozita e karikaturës. Këtë edicion kemi vendosur që ta nisim me këtë urë poetike. Jo për, ndoshta nuk po i përfshin të gjithë mysafirët, se kemi edhe të tilë që shkruajnë vetëm prozë, dhe ata ndoshta po i lëm pak anash, mirë po proza është e ka natyrën e tilë që lexohet më tepër në vetmi, poezia lexohet edhe me publik. Përveç orës poetike, ne kësaj radhe ja kemi bashkangjitur muzave dhe ekspozitën e karikaturës të dy vendësve tanë, të zotit Selahedin Hajdini dhe Imri Musliu. Të dy janë nga shoqata Hithi, është shoqate karikaturistve, për ndryshe Imriu është edhe poet, por asë njerën sot nuk e kemi këtu, po i kishim punimet e tyre. Aty ku janë muzat, duhet ketë në dëpak edhe muzikë, edhe për këtë arsye kam thirë mikun tim të ri në moshë, po mendoj për ndryshe jemi me qka herë, Dren Loqën, që vjen nga Peja, dhe Dreni do t'i shoqëroj poezitë e juja me kitarë, por edhe do t'na i këndojnë dhe një këngë, autorit cilave është vetë Dreni, se është poet edhe profesori muzikës. Rozofa Shpuza Musafirje në këtë edicion tha se është knatësi që po gjendet në Ferizaj, teksa tregon për poetin e saj të preferuar. Unë vi me shumë dëshirë dhe me shumë më kalon shijet mirë Ferizaj, që të mund qyrë se ka martë në fillim për muzat, edhe ti e përmendën në fillim Gjevdetin, pa e është personi që një nako ba më ardhë me një pa durim. A ishte baba i poezisë Kosovës për mëma. Nuk di e kam dashtë shumë pëndën e ti, arsytimin e ti, mënyrën se si të ishte i barabartë me ta ne, me gjithse ishte gjigant në pëndë. Përveç Rozafës, poezi lexuan edhe Shkëlzan Halimi, Naime Beqiraj, Donika Dabishevci, Gjevat Latifi, Aziz Mustafa e disa të tjerë. Qjeli i teratisun si fut deke, nisi me uzdri që ditë shumë prej ujeve ziliqarë që banin të shëtame. Dizlonja të lamburojnë se flisin me hanën gjeloze, si bajamja, nisi me përdrejt shtati drakën. Do fërkem loqit, ja kishin mësyt drejt meja. Tu i zgurdullu syt, katër mu bënën. Kërdo kujte njën za të rritën. Drome dalë krejt edhe pse kërkush nuk më kishna me dë dalë qenë syt. Shputat zbatuna. Kamp. Burre.